Ministri Arsimit Blushi dhe kryebashkiaku Rama kanë vizituar sot shkollën e mesme Petronini. Kjo vizit ka qenë inaugurimi i fillimit të punimeve në këtë shkollë, dhe do të pasohet edhe nga 29 objekte të tjera mësimore në shkallë vendi. Projekti Shqipëria 2000, miratuar nga Këshilli i Ministrave, ka për qëllim riabilitimin e institucioneve arsimore. Fondacioni Soros do të kontribuojë me 3 milion dollarë së bashku me Ministrinë e Arsimit me një shumë prej 6 milion dollarësh. Brenda një kohe 22 mujore parashikohet dhe zbatimi i projektit Shqipëria 2000. Sot si që kemi ardhur me kryetarin e bashkisë për të prezantuar projektin e ri të ndryshimit të shkollës tuaj. Në një sallë pa drita, ku Edi Rama dhe ministri kanë zhvilluar takime me nxënës dhe mësues të shkollës, kryebashkiaku është shprehur. Kriza energjetike vetëm një të mjeka, që lë pa drita politikanët, ata që din vetëm të flasin, din vetëm të akuzojnë, din vetëm të shajnë, din vetëm të thurin fjalë, po që në fund-fundit s'din bëjnë asgjë. Si rezultati këtij projekti riabilitues do të përmirësohen rrënjësisht kushtet higjeno-sanitare, do të normalizohet numri nxënësve në klasa, duke ndikuar dukshëm në rritjen e cilësisë së procesit mësimor, si dhe në formimin estetiko-moral të nxënësve, të përgatitur për shkollat e larta.